Mirë, kemi mbritur në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë dhe do të risjellim edhe njërë në vëmendje atë vendim absurd të bërë nga Ishte, nga Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor për mbylljen e sinjalit të transmetimit të radio-televizionit Ora. Do të diskutojmë në një lidhje me Skype me zotin Koloreto Cukali, drejtuesi i Këshillit Shqiptar të medias, njëkohësisht edhe një zë aktiv në mbrojtje të gazetarëve gjithmonë. Zoti Cukali, ju përshëndes. Faleminderit që u bashkuat në këtë hapësirë të intervistës. Ju përshëndes, më vjen keq që takohemi gjithmonë për të folur për halle. E vërtet është, e vërtet. Si e pritët, si e konsideroni këtë vendim? Unë e cilësova absurd me thënë të drejtën, sepse duket sikur zgjohesh nga një ëndër e keqe dhe she dhe përballesh me vendime të tilla ekstreme. Unë mendoj, ne në një deklaratë që kemi bërë dje, kur është marrë vesh dinamika ngjarjes, ne kemi konsideruar si një sulm në fakt ndaj lirisë së medias. Dhe i tillë është sepse vjen nga një organizëm, nga një institucion shtetëror, dhe agresiviteti i kësaj mase administrative është, do thosha unë, i pa precedent. Unë nuk kam parë ndonjëherë që të vi një institut shëndeti dhe të mbyll një televizion të tërë. Nuk e di a ndodh në Europë, kjo nuk besoj se ndodh në Europë. Do është thjesht një gjë që të shtang për guximin që kanë disa njerëz ta ndërmarrin këtë vendim. Dhe unë mendoj, dhe prandaj dhe kemi reaguar shumë fort me një deklaratë, sepse unë mendoj që shumë e rëndësishme t'i tregohet qeverisë që kjo nuk mund pranohet nga komuniteti i gazetarëve dhe i mediave. Sepse ky sulm ndaj një medie është një precedent i rrezikshëm sepse kthehet në standard. Unë madje besoj që edhe gjobat e vëna pak më përpara ndaj televizionit tuaj. Kanë qenë, unë do gjykoja në mas, pra unë jam për ligj, pra nëse shkelur ligji, unë jam edhe për vënje gjobash. Pra, ne jemi një shoqëri dhe shtet që duhet funksionojë me ligje, por gjobat ishin shumë të shproporcionuara. Në kohën kur qeveria ka falur gjobat gjithë gjobat e njerëzve që kishin shkelur liridaljen, të vësh gjoba me mas të atill, në një kohë vështirësish ekonomike për gazetat, mos gaboj ishte 1 milion lekë të reja, apo jo? 1 milion lekë të reja, 2 gjoba. Që është, mund të jetë dhe rroga 20 gazetarëve. Pra, edhe proporcioni i gjobës është i çuditshëm. Pra vetë fakti që vjet një gjobë aq e lartë është jo normale. Por dhe sikur, domethënë, vazhdimi i masave administrative deri në mbylljen e televizionit është më shumë se absurd. Fjala absurde, unë nuk besoj se shpjegon këtë situatë. Unë nuk dua të mendoj që në këtë vend dhe në atë qeveri ka njerëz të cilët i japin vetes liri të kësaj natyre. Pra, thjesht nuk dua ta besoj. Dhe ne si shoqëri nuk duhet ta pranojmë që një inspektor apo dhe një drejtor i një instituti të japi vetes liri të mbylli gojën medias, sepse ti nuk mund t'i mbyllësh medias gojën me mas administrative. Pra nëse një televizion, çfarë thua, që nëse del dikush në një televizion tjetër, po themi dhe shkel diçka, duhet mbyllësh gjithë televizionin. Pra nëse në një emision ka një shkelje, aty nuk bëhet fjalë për kur flasim për një media, është një kontribut i shumë fisht. Aty ka raportime, aty ka lajme, aty ka emisione të tjera. Ai ka një audiencë dhe një publik që zgjedh një media të caktuar për t'u informuar. Pra nuk është se bllokohet thjesht një media, por bllokohet publiku, audienca e një medie për të marrë informacionin e vet. Pra është një hap shumë i rënd të mbyllësh një media. Pra edhe vetë procedurat që janë ndjekur. Kam dëgjuar raste të tjera. Po. Edhe vetë procedurat që janë ndjekur, qoftë në fillim me vendosjen e gjobës dhe pastaj me kërkesën nga ana tjetër për mbylljen e sinjalit të transmetimit, duket sikur janë bërë në mënyrë të njanshme. Pra nuk është respektuar, nuk janë bërë në respekt të parandalimit të përhapjes së COVID-19, sepse cila do të ishte rrezikshmëria në këtë rast. Unë besoj që, pra duke parë gjithë panoramën, unë mendoj që qëllimi është, nuk di çfarë emri t'i vë tjetër përveç se sulm ndaj medias. Sepse ndërkohë që masat relaksohen, ndërkohë që ne shohim përdit në rrugë njerëz që nuk i ruajnë më si më përpara edhe masat e mbrojtjes, nuk po them që është bërë mirë që është shkelur ligji në një studio apo në 2 studio aty te ju, pra nuk dua të them këtë. Por po them një kohë ku masat janë relaksuar, ku njerëzit janë shumë më të relaksuar, edhe qasja e qeverisë ndaj këtyre shkeljeve duhet ishte më relaksuar. Dhe nuk mund shkohet menjëherë në masa drastike, në gjoba aq të larta,
të cilat dhe mund të bllokonin punën e një medie. Pra do thotë që nëse ti vë 2 gjoba nga 1 milion të reja, ti mundesh të kesh lënë atë muaj pa rroga gjithë gazetarët. Pra dhe kjo është shumë e rëndë. Po dhe duhet thënë që nuk është bërë asnjë inspektim në këtë rast, ato janë fotografi të nxjerra nga video dhe konkretisht hapësirat në studiot e radio televizionit të Ora janë në respekt të rregullave të distancimit social, edhe qoftë edhe në praninë mes të ftuarve që ruhet një distancë rreth 2 metra. Kjo shton atë që po thoja, pra që e gjitha kjo duket më tepër si një sulm për të goditur për një arsye të caktuar. Unë jam i prirur të mendoj që duke qenë se televizioni juaj është një televizion kritik me qeverinë, unë jam i prirur të besoj që kjo është arsyeja. Dhe nuk është një rast izoluar, ne po kemi në vijim raste agresioni të qeverisë ndaj medias. Për fat të keq, situata e Covidit duket sikur ka dhënë krah qeverisë për qenë aq më shumë mos përfillse ndaj të drejtave themelore të njeriut, ku hyn e drejta jo vetëm e juaja për të folur, për të shprehur, por edhe drejta jonë si publik për të informuar, pra shkeljen dy të drejta. Ti nuk mund të më heqësh mua një ekran apo dhe një media tjetër e shkruar qoftë apo elektronike, ku unë kam vendosur si qytetar të informohem, pra më ke dëmtuar dhe mua, jo vetëm ata që punojnë atje. Dhe unë mendoj që kjo është pjesë e një panorame më të gjerë ku ne shohim vazhdimisht sulme të qeverisë, dhe unë besoj që ka ndodhur ajo gjë që nuk është dashur të ndodhte, që reduktimi i lirive njerëzore për shkak të pandemisë dhe vënia e shtetit në një situatë po themi emergjence ka bërë që në mendjen e qeverisë neve kemi më pak të drejta. Dhe ndoshta në frymën se si qeveria po sillet, duket sikur ka zënë rrënjë besimi që mund të bëhet ç'të duash. Meqense jemi situatë pandemie deri në 20 e sa qershor, duket sikur është ç'të duash. Dhe kjo është një gjë shumë e rrezikshme, domethënë heqja e lirive dhe drejtave të njeriut e justifikuar me pandeminë, po intensifikohet tani që nga ana tjetër na thuhet sikur situata po qetësohet. Kjo është shumë shqetësuese, prandaj edhe Këshilli Shqiptar i Medias ka reaguar menjëherë edhe me një ton shumë të fortë ndaj asaj që ka ndodhur. Çfarë shënon një precedent i tillë, sepse nuk është era e parë që tentohen të tilla atakime ndaj televizioneve të bëra edhe më herët. Kanë qenë vazhdimisht shënjestër i sulmeve të qeverisë. Më shqetëson e para edhe fakti që e një veprimi e një mase administrative selektive. Sepse çfarë do propozonte ky instituti në fjalë? Meqense në Parlamentin e Shqipërisë ata zotrinat atje shkojnë 140 veta se janë dhe shkojnë dhe rrinë pa masa mbrojtëse dhe rrinë gjitur me njëri tjetrin, do propozojnë mbylljen e parlamentit. Jam shumë kurioz të di çfarë kapaciteti mbi njerëzor ka ky institucion për të kërkuar mbylljen institucioneve që nuk janë thjesht biznese. Parlamenti Shqiptar nuk është një biznes, për shembull. Ata nuk mund ta kërkojnë mbylljen e parlamentit. Një televizion nuk është thjesht një biznes, është një medium, është diçka më tepër. Kështu që unë besoj shumë që është momenti që të gjithë bashk, dhe unë kam parë që keni marrë mbështetje edhe nga media të tjera dhe jam ndier mirë. Është momenti që gjithë media, qofshin ato që janë pranë qeverisë ose që janë më miqësore me qeverinë, duhet të bëhen grup për të mbrojtur njëra tjetrën, sepse ikën kjo qeveri, vjen tjetra, por ulja standardeve të lirive nuk ndryshon me ndryshimin e qeverive. Pra nëse ne ulim atë standardin, atë stekën e standardit të lirisë së shprehjes dhe të informimit, nuk mund të presim nga qeveria tjetër mos e përdor këtë dhe ta ngrej stekën më lart. Pra ideja është që kjo steka do vi duke ulur gjithnjë më shumë. Dhe si ulet steka me këto sulmet njëpasnjëshme. Njëherë goditet një media, pastaj një tjetër, pastaj çohen ka filluar kjo situatë ka filluar që në kohën e tërmetit. Qeveria në vend që të merre me rindërtimin e vendit, rrinte kontrollonte kush po shkruan çfarë që t'i çojmë policinë në kushtet e gjendjes së emergjencës. Janë dërguar dhe polici në për redaksira të mediave sepse kishin publikuar apo kishin ngritur një pyetje. Dhe ky standard i uljes, ajo që po përjetojmë në këtë periudhë të Covidit, është në fakt vazhdim i një ulje të standardit të lirisë prekosh
edhe prej tërmetit, po edhe para tërmetit. Kështu që unë mendoj që duhet jemi shumë shqetësuar dhe unë besoj që gjitha media, siç po thoja, dhe pavarësisht ku janë të orientuara nga pikpamja ideologjike, unë besoj që gjitha duhet jenë shqetësuara kur një qeveri ka qasje se të tilla, sepse kjo i lihet trashëgim qeverisë pasardhëse. Pra, ulja standardeve lihet trashëgim. Dhe sot jemi me standarde shumë të ulta se ç'kemi qenë të lirisë të folurit, se ç'kemi qenë para 10 vjetësh, dhe shumë më të ulta se ç'kemi qenë para 20 vjetësh. Si ka ardhur kjo? Rezultati çfarë analize e keni bërë ju? Tash unë këtu mund t'jap një përshtypje time personale. Nuk di nëse ka analizat të mirëfillta dhe të thella të situatës. Unë besoj që problemi madhor që ka ndodhur në gjithë këto vite është që për shkak edhe të ndryshimit teknologjik, por dhe për arsye ekonomike, kemi arritur në pikën ku mediat nuk financohen më nga publiku, pra çështje edhe e modelit biznesit. Duke mos u financuar më nga publiku, mediat janë varura ose nga disa oligarkë që do sponsorizojnë me reklama, ose nga qeveria që do hedhë ca kocka, ca përfitime, ca tender anësore etj. Pra, mediat janë të varura nga burime, jo nga burime financiare që vijnë nga publiku. Sepse media i shërben atij që, si më thënë, që e mban gjallë. Dikur ishte publiku që financonte, publiku që blinte gazetën. Ndërkohë që kemi arritur në situatë tjetër dhe për fat të keq është problem edhe i modelit biznesit dhe pavarësia ekonomike e mediave bën që të jenë shumë vulnerabël ndaj qeverisë. Dhe bën që vetë qeveria ose edhe njerëz me pushtet, jo me mos me pushtet politik, por edhe pushtet ekonomik. Bën që dha shumë agresiv. Juve vetë mund të keni përjetuar, jo vetëm agresion nga ana e qeverisë për të mbyllur gojën, po edhe agresion nga ana e një biznesmeni shumë pasur apo një politikani shumë pasur. Sepse është dhe forca paras që ushtron presion ndaj gazetarëve direkt apo ndaj kryeredaktorëve apo administratorëve të medias. Dhe kjo gjë që ka ndodhur me juve këtu është pikërisht kjo gjë, vënia e gjobave, çfarë është në fund? Një presion edhe ekonomik ndaj medias, për të detyruar që të mbylli gojën dhe të mos raportojë atë që do të raportojë. Pra ky ulje standardit për të kthyer te pyetja juaj ka ardhur duke degraduar për shkak se modeli i biznesit për fat të keq është reduktuar në këtë formë. Mediat, për fat të keq, po jo vetëm këtu, po kjo është një fenomen edhe ballkanik, po edhe më gjerë, edhe botëror. Mediat vuajnë për financime. Dhe prandaj ne shohim për fatin e keq të mediave të mëdha, ne shohim që artikuj PR-it të kryetarit të bashkisë për shembull në gazetat më të mëdha të Europës. Po. Edhe mediat e mëdha të Europës pas ka nevojë për ato çika lekësh që marrin në këto lloj formash që marrin këto. Kështu që është një fenomen i rëndë dhe do duhet ndoshta edhe pak kohë që mediat të gjejnë veten financiarisht. Por unë mendoj që mediat, administratorët, gazetarët dhe publiku duhet ta kuptojnë që ka ardhur koha që publiku duhet investojë te media vet. Pra gjithë bashkë duhet kuptojmë që nëse publiku nuk e financon median, të paguajë për shërbimin, të paguajë gazetën apo abonimin online, apo edhe abonimin po themi televiziv, të paguajë atë media tek e cila publiku ka besim dhe dëshiron të marrë informacionin. Pra që informacioni dhe media të jetë e përgjegjshme ndaj atij që e paguan që duhet të jetë publiku. Ndoshta zgjata pak shumë po. Jo, ishte brenda thelbit çështjes. Bëti pyetje që shumë e gjerë, si kemi mbritur deri këtu dhe cili është problemi madhor i mediave shqiptare, që unë mendoj që është modeli i biznesit. E vërtet. Dua t'ju pyes gjithashtu edhe për sa i përket njësër veprimesh të kontestueshme dhe a lidhet ky akt i fundit për mbylljen e radio televizionit Ora me to dhe përmend këtu ligjin e shumë debatuar, paketën anti-shpifje cilësuar ndryshe. Më duhet ta riformuloj këtë që thatë. Unë besoj që unë vazhdoj të ngulkëm që nuk është një paketë anti-shpifje, është thjesht amendimi i ligjit të AMA-s, nuk është as ligj shpifje, as paketë anti-shpifje, s'ka lidhje me asnjërin nga ato. Thjesht AMA, që është një institucion i ngjashëm me këtë institucionin që u ka vënë atë gjobën juve, këtë institutit, pra që është i varur nga qeveria, pra jepet mundësia, jepet dorë AMA-s me anë të atij ligji që të bëjë këtë gjë që po ndodh me juve. Të bërë gjoba kur ja dom ideja njerëzve në pushtet.
Kjo ishte gjithë gjëja. Arsyeja, a ka lidhje kjo, thoni ju, me atë ligjin? Unë besoj që është fryma e tillë. Unë besoj që fryma e kësaj qeverisje, po flasim për këtë qeverisje sepse jetojmë në këtë moment dhe të qeverisur nga këta njerëz. Po. Pra, pa i hyrë se çka ndodhi para 10 vjetësh me ata që qeverisin atëherë. Pra fryma e kësaj qeverisje tani është pikërisht e tillë. Në pamundësi për të prodhuar një realitet të mirë për shqiptarët, të bëjmë të pabesueshëm realitetin që japin disa media kritike. Pra, të zhdukim të vërtetën, të prodhojmë atë gjën që ka lindur në perëndim në fakt, të vërtetën alternative. Dhe unë besoj që ai ligji për median, ky sulmi juaj, gjëra që ka ndodhur gjatë tërmetit, gjëra të tjera që kanë ndodhur me media të tjera edhe më përpara gjatë kohës së pandemisë, dhe kam frikë se do shohim gjëra edhe më të rënda në të ardhmen, për fat keq. Të gjitha këto janë pjesë e nevojës që ka kjo qeverisje për të eliminuar, për të krijuar një realitet të vetin dhe për të dëmtuar realitetin që mediat duan të raportojnë, mediat kritike duan të raportojnë. Dhe është fryma e tillë. Është fryma e tillë që prodhon atë ligj, është fryma e tillë që prodhon këto sulme. Dhe është një frymë që edhe mund ta them madje që Komisioni i Venecias në takimet që kemi pasur personalisht ishte dukshëm i shqetësuar nga ai lloj ligji. Ne do presim ta marrim dhe mendimin e tyre. Për ta dhënë tavolinë duket që ishin dukshëm të shqetësuar për atë ligj. Të gjithë organizatat europiane të gazetarëve, BE-ja, Këshilli i Evropës, të gjitha kanë dhënë, edhe OSB-ja, të gjitha kanë qenë shqetësuar me ligjin. Kryenësia e qeverisë për të shkuar para dhe për ta hedhur edhe një herë në treg atë, do thotë që vim një periudhë shumë të keqe kur e vetmja rrugë për këtë qeveri me sa duket është të zhduk informacionin. Unë nuk shoh asnjë logjik tjetër. Arsyeja pse gulmohet me atë ligj dhe pse vazhdojnë këto sulme ndaj medias. Arsyeja është e vetme të zhduket informacioni. Të kufizohet publiku për të pasur akses të informacionit. Dhe të marrë vetëm një informacion që vjen nga propaganda. Dua një koment tuaj në fund edhe lidhur me një tjetër çështje të rëndësishme që po prodhon vazhdimisht debate prej më shumë se 2 vitesh, çështjen e teatrit kombëtar, duket sikur po shkohet drejt një konflikti të përplasjes me institucionet në këto ditë të fundit. Këtu më duhet të dal nga, po themi nga pozita e përfaqësuesit të Këshillit Shqiptar të Medias dhe të flas si individ. Unë vetë jam personalisht edhe investuar në atë kauzë, sepse jam rrethuar në mbrojtje të teatrit kombëtar. Unë besoj që sot, pikërisht tani argumentet që ishin deri para një viti për çështje teatrit kanë rënë të gjitha. Argumenti i parë, shteti nuk ka para, prandaj jemi detyruar ta prishim që shteti që privatit na jap paratë dhe na ndërtoj privati. Ky argument ka rënë. Ato pastaj ato gjërat e tjera janë banale, do thoja unë, jo po është ndërtesë tallash, jo po. Të gjitha këto kanë rënë sepse teatri tashmë është certifikuar si trashëgimi kulturore europiane në rrezik. Dhe nga një organizat që është shumë më lart, që është Europa Nostra, është një organizat nga më të mëdhajat që merren me kulturën, një organizat që përfaqëson shtetet e Europës. Pra, kur është certifikuar nga ata, nuk mund të hidhet poshtë nga çfarëdo lloj firme apo nga çfarëdo lloj specialisti në thonjza që mund të prodhohet në zyrat e bashkisë apo shtetit. Kështu që argumentet kanë rënë. Dhe sot, gjëja që konstatoj unë është që po tentohet me dhunë shkatrimi i një vlere tashmë kulturore europiane, ka shumë rëndësi kjo. Ta nuk flasim më dot ne, sepse kanë certifikuar europianët. Shkatrimi me dhunë i kësaj vlere thjesht për të marrë pronën publike dhe për të abuzuar pronën publike. Është kaq e thjeshtë. Mua më vjen shumë keq nëse disa njerëz, qofshin ata specialistët e Institutit Ndërtimi që kanë bërë ato, kanë hedhur ato firmat atje, apo kushdo tjetër që ndjek në çmenduri kryetarin e bashkisë në këtë aventurë, më vjen shumë keq që ata i vënë fytyrën këtij barbarizmi. Sepse po kërkojnë të shembin një vlerë të trashëgimisë europiane. Dhe kjo është një gjë shumë, unë do thoya që është vetëm barbarizëm dhe babzi. Do kaq është, të gjitha argumentet e tjerë kanë rënë. Pastaj mund të thonë, mund të shkruaj zoti Cukali. Unë nuk di të shoh filxhan, kështu që nuk Jo, nuk dua të bëjmë parashikime optimiste sepse unë
besoj që gjëja parë, arsyeja pse po shoh një ngutje shumë të madhe për të shëmbur teatrin. Unë besoj që vjen nga fakti që nuk duan të lënë të zhvillohen disa hapa të tjerë ligjor, pra që të merren disa përgjigje ligjore, qoftë nga gjykata kushtetuese, mbi ligjshmërinë e gjithë këtyre veprimeve që janë bërë, që çuan çuditërisht tek një vendim absurd për të prishur teatrin, që siç u mor vesh është krejtësisht i palishëm dhe antikushtetues. Pra unë mendoj që po tentohet të mos lejohen zhvillohen këto hapat ligjore, por më vjen mirë që aty ka një rezistencë shumë të fortë. Unë mendoj që në këtë çast që ne po flasim, ndryshe me përpara zgjedhjeve lokale, unë mendoj që kryetari i bashkisë apo dhe kryetari i Këshillit Bashkiak apo dhe i Këshillit Bashkiak anonimësh, unë besoj që ata nuk kanë as të drejtën e numrave më. Ata nuk kanë numra, janë votuar nga më pak se 15% e shqiptarëve. Pa hyrë detajeve të votimit, se sa veta kanë shkuar të votojnë me dhunë, si janë numëruar ato vota, sa veta ishin detyruar të paraqisnin gishtin me njollë në qendrën e punës etj. etj. Por ata nuk kanë më të drejtën përfaqësojnë as Tiranën. Jo më të përfaqësojnë Europën për të prishur një vlerë të trashëgimisë europiane. Pra, teatri kombëtar është një thesar i trashëgimisë europiane të kulturës. Është e certifikuar. Një Toni Gunga, nuk e di se ç'ishte gjëri me një emër. Unë nuk e di këta njerëz, këtë lloj barbarizmi nga i buron. Nuk e di ai mazë vetëm nëse është 70 vjeç dhe ka dhënë fund jetës, por nëse është njëri që është ndoshta djalë i ri 25, 30, 35, unë nuk e di se si mendon ai që do vazhdojë të ecë përpara në jetë kur e fillon karrierën qoftë edhe administrative apo politike në këtë lloj forme duke firmosur gjëra të tilla. Unë nuk e di këta njerëz a duan të vazhdojnë të jetojnë në këtë vend. A din këta që mund të ketë edhe burgje nesër? A din që mund të vi një ditë ku të vendoset vërtet shteti ligjor dhe gjato firma që janë hedhur për të bërë gjithë ato maskarallëqe mund të shkojnë në burg? Nuk e di, jam shumë kurioz të njoh herë të i dëgjoj për të parë si e shohin veten e tyre këta në këtë vend. Duke bërë dhe duke prodhuar akte të tilla jo ligjore dhe duke shkatruar, po them edhe një herë, një vlerë të trashëgimisë europiane të kulturës. E certifikuar tashmë. Kështu që situata nuk është e mirë. Nuk e di sa e fortë duhet jetë babëzia për t'i motivuar ata që duan ta shëmbin deri në një konfrontim civil. Nuk e di. Po unë di që te teatri ka një rezistencë dhe unë personalisht jam pjesë e asaj rezistencë, kështu që unë nuk besoj që nuk është një fashizëm i mirëfillt. Ky është një lloj fashizmi i mirëfillt, po unë mendoj që nuk mbrojmë vetëm teatrin kombëtar, por unë besoj që ne aty mbrojmë edhe deri diku edhe Shqipërinë. Është dika e fundit përpara se ky lloj fashizmi ekonomik të jetë instaluar totalisht në këtë vend. E vërtet, pa diskutim. Të falenderoj shumë zoti Cukali edhe një herë, ishte e kënaqësi që u zhvilluan bashkë këtë bisedë. Drejtuesi dhe punë të mbarë. Faleminderit.